Na jemi një cep i humbun i botës, apo jo? Na luajmë Ligën e Kombeve, zotni. Natën e mirë. Ne jemi një vend, o burr. Unë e mendoj Jo, nuk jemi një vend, jemi dy vende, ne jemi shteti pavarur sovran. Të lutem edhe mos ofendoni kombët e tonë. Nuk po ofendoj as këtë, ti po ofendon këtë kombi. Baj. Cilin komb më e burri dhe zoti Shako Hoxha, Kosova asnjëherë si entitet juridiko-politik nuk ka qenë pjesë e Shqipërisë pos në fashizmin italian. Ose kohën e Turqisë ka qenë veç e veç. Të lutem, nuk ka qenë asnjëherë pjesë e shtetit shqiptar. Ore në periudhën e Turqisë. Na ajo ka qenë koha e perandorisë osmane, Shako Hoxha. Bashkë kanë qenë gjithë. Kemi qenë veç e veç. Jo, veç e veç nuk ka qenë, po flasim për një. 55 vjeç u bona gjena një njeri që thotë që Shqipëria dhe Kosova nuk janë një. Respekt. Jo, po Kosova dhe Shqipëria janë dy shtete, Shako Edhe Hoxha. Beograd çu mendojnë, edhe Beograd çu mendojnë që nuk jemi një. Jo, Bye bye.